Vetëm pas pak do të shohim disa foto vërtet të këndshme të yjeve në plazh, ka publicitet. Përshëndetje të nderuar miq të televizionit publik shqiptar, mirë se erdhët në programin Drejt për Drejt në këtë pjesë të parë të tij. Unë ju falenderoj si çdo ditë që keni zgjedhur të qëndroni në shoqëri. Mirëmbrëma të gjithëve miq të digital dhe sigurisht miq të mi dhe të personale. Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Klan. Iftë të ndjekim motin për ditën kryesore të vendit, rajonit dhe Europës.